dhe tani kronika jonë sportive, sport futboll, Tomori ka dështuar në shtëpi ndaj Lacit në një ndeshje të vlefshme për Kupën e Shqipërisë. Një humbje paralajmëruar kjo për djemtë e skuadrës sonë. Ditën e mërkurë u zhvillua në Berat ndeshja e vajtjes në kuadër të turit të dytë të Kupës së Shqipërisë në futboll, ku janë ndeshur Tomori me Lacin, e cila ka përfunduar me rezultatin 0-1 në favor të skuadrës kurbinase, me golin e realizuar në minutën e 32 të pjesës së parë nga Ilirit Ademi. Përballja me një skuadër të njohur të Superligës shqiptare si Laçi, në të vërtetë duhet të ishte një motivim plus për skuadrën beratase, e cila do të kishte rastin që të tregonte përpara tifozërisë beratase jo vetëm vlerat e saj më të mira, por mbi të gjitha, pas formës së shkëlqyer që po tregonte në kampionat, të zhvillonte një paraqitje sa më dinjitoze për vetë emrin dhe historinë e madhe që ka skuadra e Tomorit në futbollin shqiptar, pa parajgjuar forcën e kundërshtarit, por as edhe pa nënvlerësuar potencialin që ka skuadra e qytetit ton, sikurse askush nuk ishte pretendimin dhe sigurinë absolute që do të kualifikoheshin për në turin e tretë, por të paktën në një ndeshje zyrtare në aktivitetin e dytë më të rëndësishëm të futbollit në Shqipëri, të mos ketë shfaqje të tilla zhgënjyese, ku skuadra pothuajse nuk prodhoi asgjë në fushën e lojës. Për të mos thënë se si treguesi këtij nën vlerësimit të këtij takimi, jo vetëm që u aktivizuan gjysma e titullarëve sa për të thënë, por edhe një vijë sulmi vërtet anemike, sa nuk ishte ndodhur asnjëherë më parë që në një ndeshje shtëpie, Tomori të goditiste nga një goditje këndi për të parën herë në minutën e 39. Tekniku Dalipi ose të luante me gjithë përbërjen e plot, ose të paktën të luante me skuadrën e dytë, që me siguri do të ishin më shumë dinjitoz dhe luftarak, dhe askush nuk ka të drejtën që të kryej shfaqje të tilla kaq pa vlerë, që dëmtojnë imazhin e skuadrës Tomori, të paktën të jenë më serioz në respekt të historisë dhe sportdashësve të zjarrt Beratas, duke nisur nga mënyra se si kanë zgjedhur uniformën e përfaqësimit në ndeshjen me Laçin.